Mirza Sarailia, basketbolisti sloven, është rikthyer në Shkodër dhe ka nisur stërvijen me vllaznin. Ende nuk është vendosur përfundimisht, por Sarailia thot për Star Plus se ka të gjithë dëshirën e mirë për të qenë sërish pjesë e ekipit Kuqe Blu dhe për të fituar përsëri titullin kampion apo Kupën e Shqipërisë. It was like one year after I go, so I come back now. Është kënaqësi të jem sërish në Shkodër dhe këtu për të fituar sërish titullin kampion. Rikthehem pas një viti dhe kjo është një gjë e mirë. I njoh të gjithë këtu dhe më njohin, ndaj kam ardhur me dëshirën e mirë për të kontribuar sërish për vllaznin. Ende nuk kam firmosur, por me shumë mundësi do të gjejmë gjuhën e përbashkët edhe do të jem sërish pjesë e skuadrës. Natyrisht që dëshira jon është për ta fituar përsëri titullin kampion. Është rikthyer edhe Djokovic. Janë edhe djem cilësor të Shkodrës, ashtu siç dëgjova se mund të kenë edhe përforcime të tjera. Të gjithë bashkë shpresojmë të gëzojmë sërish për këtë qytet që e shumë sportin. Vllaznia vazhdon që dihet një skuadër e mirë. Nuk kam parë ndeshje apo gjendjen e ekipit, por kam parë se ka të njëjtën ego për të fituar trofe. Firmosja për Sarailin duket se është thjesht formale, duke qenë se vetë basketbollisti, por edhe drejtuesit e Vllaznisë kanë dëshirën që ai të jetë pjesë e kësaj skuadre. Përveç Djokovic që ka firmosur dhe Sarailis që është shumë pranë, pritet që edhe amerikani Hogue dhe një tjetër deri në shkurt të jenë pjesë e kësaj skuadre.